edhe me situatën e rëndë ndodhur në Bregdetin. Ishte një vizitë shumë e vështirë, për arsye sepse është një rast i pangushtueshëm, një tragjedi e jashtëzakonshme, tepër tronditëse, për çdo familje shqiptare, për çdo prind, për çdo babë, për çdo nën, aq më tepër për familjen Avdijaj, për babain që përjetoi këtë tmerr aq pranë, për vllain e vogël, për të gjithë, për gjyshin, i cili mezi e kishte pritur mbesën që ai t'i tregonte se e kishte përmirësuar gjuhën shqipe, vetëm kaq, po edhe t'i bënte shqiponjën, për të tërë. Është një rast i pangushëllueshëm, pavarësisht se jam impresionuar nga forca dhe nga karakteri i kësaj familje vërtet jashtëzakonisht fisnike edhe shqiptare, për arsye sepse është një tragjedi që nuk ka asnjë lloj justifikimi nga askush. Jo vetëm nga autori i papërgjeshëm që e kam parë të tërë, por edhe nga shteti, nga qeveria, nga bashkia, pasi ekziston një legjislacion për sigurinë në plazhe, i cili nuk është respektuar në asnjë element të tij. Dhe është një vrasje e paralajmëruar sepse ka ndodhur raste të tilla edhe më përpara. Ashtu si kurse, ka ndodhur edhe para pak kohësh, Lagosje, që për fatë mirë nuk kam përfunduar me pasoj fatale të vdekjes, dhe askush nuk e ka vënë ujë në zjarr. Një papërgjeshmëri totale. Dhe më e rënda, në moment që duhet të shfaqet pendesa, reflektimi, por edhe marrja e vendimeve të qarta, distancuese nga të gjithë drejtuesit e papërgjeshëm, të gjithë ministrive apo të bashkisë përkatëse, në të njëjtin moment na shpallet se Shqipëria qen ka si vjet e para në rajon për sa i takon sigurisë plazhit dhe për sa i takon turizmit. Nuk ka tallje dhe fyerje më të madhe për të gjithë popullin shqiptar, i cili e ka përjetuar këtë tragjedi të jashtëzakonshme të familjes Avdijaj si një tragjedi të vetë. Kuptohet. Duke u nisur nga ky rast dhe nga rastet e tjera që janë shënuar javët e fundit po dhe vitet e fundit, dhe nga deklarata e zotit Lesha, ish ministri i Brendshëm, i cili deklaroi që Bregdeti është i zbuluar nga kontrollet, a do kërkoi opozita dhe Partia e Lirisë një rishikim të vendimit për lundrimet në pjesë shqiptare të... Kjo është gjëja më e vogël, por nuk është ky problemi. Vendimi është aty dhe nuk është zbatuar. Sepse këtu nuk zbatohet kushtetuta. Sepse këtu nuk zbatohet ligji. Sepse këtu ligjin e bëjnë të fortët. Dhe ajo pamje e latashme që ndodhi atje është pamja e vërtet e një shteti brutal dhe të papërgjeshëm me qytetar të thjesht edhe të pambrojtur, të cilët rrezikohen pikërisht nga papërgjeshmëria, brutaliteti i shtetit tyre. Do t'i bashkoni protestët ditës së sotme, zoti Meta? Çdo qytetar duhet t'i bashkohet kësaj proteste, jo vetëm për të shprehur solidaritetin me këtë familje fisnike, por njëkohësisht për të parandaluar ngjarje të tilla në të ardhmen, sepse nuk është e para që ndodh për shkak të përgjegjshmërisë së zyrtarëve të shtetit. Kemi pasur edhe fatkeqësi të tjera
dhe mënyrë që t'i japim fund gjithë tyre fatkesive dhe të kemi shtetin që parandalon, shtetin që mbron qytetarët e tij, të gjithë duhet të jenë sot në këtë protestë. Do të më edhe një pyetje. Drejtori përgjithshëm i Kurdistanit shkarkoi gjithë zinxhirin e drejtorëve të kufit e migracionit në Lorë. Mendoni se përgjithësi do të dalin vetëm tek efektivët apo do jenë institucione të tjera që kanë përgjithësi për këtë rast, por edhe për raste të tjera? Minimumi të gjithë ministrat përgjegjës për zbatimin e vendimit të qeverisë duhet të kishin dorëheqjen ose duhet të ishin shkarkuar nga kryeministri bashkë me kryetarin e bashkisë ku ka ndodhur kjo ngjarje kaq herët.